Nese Filon dhe kemi Tonino Karotone me Cesare Dellana dhe Opa Cupa. Tonino Karotone është un po i pres me shumë kënaqësi se është një artist spanjoll, por ka patur gjithmonë shumë lidhje me muzikën italiane. Që nga paraqitje, që e ka marrë nga Fred Buscaglione edhe emri, edhe fakti që unë jam italiane edhe ai këndon edhe në italisht mezi e presa. Cesare Dellana pastaj është jo një vetëm një artist të mrekullueshme, por është një nga trombe më të mirë që ka Italia për muzikën jazz, por është realisht një miku jon. Kjo është nata e parë. Nata e dytë pastaj është një natë akoma më e bukur. Kemi Nick West që vjen nga Amerika, që Rolling Stones e kanë quajtur mbretëresha e basit. Është jashtëmase e përfolur nga shumë artistë mbledh si Prince. Po. Dhe kanë shkruar shumë artikuj dhe vazhdojnë dhe e ftojnë në për shumë bashkëpunime grupet e mbledhura sot të në Amerikë. Është emër i njohur. Po. Ajo vjen të shtunën në darkë me datë 20. Pastaj me 21 është nata e tretë dhe është nata e fundit që ne vetëm jemi me të bardha, kodin e veshit si lutem. Nata parë dhe nata dytë është me ngjyrën, por me ngjyrën dhe nata e tretë është. Para dytë është e lirë. Domethënë mund të vishësh të duash, pra me ngjyra, po me rroba, gjithsesi me rroba, gjithsesi absolutisht. Mobilizoni më shumë me ngjyra. Okej. Po. Dersa nata e tretë, përveç kodin e veshë, pastaj që është me të bardha, kemi dy banda, London Afrobeat, që është një grup shumë simpatik, janë mblidhur në Londër, por vin nga gjithë bota dhe i bashkon muzika afro jazz dhe kanë kjo stili realisht afrobeat. Dhe banda e dytë, Killa Beatmaker, janë nga Kolumbia dhe kanë një stil shumë të veçantë sepse janë edhe DJ set, instrumenta dhe vokal dhe kanë pak jazz, pak afro, por edhe shumë nga Amerika e Jugut, nga ande, kështu që bashkojnë një stil të shumë të veçantë. Është një potpuri e gjerë dhe nuk është muzikë e cila i drejtohet një moshe të caktuar vetëm, por është për të gjithë ata që shijojnë muzikën e mirë, disi larg asaj që është komerciale, por që është muzikë tepër e bukur. Dhe e luajtur gjithashtu në radio se kujtohet Tonino Karotone, unë isha në Shtetet Bashkuara atko dhe dëgjoja radionin Radio Dimensione Suono. RDS edhe Me Cago en el Amor. Ishte un mondo difficile. Po, është shumë e bukur, domethënë ai fillon me atë recitimin antie, kështu që njerëzit janë duke pritur një spektakël. Jo, po, plus që Tonino realisht është një rebel, edhe ai si artist, si personazh edhe në skenë sjell muzikën e vet edhe stili, plus që ai ka bashkëpunuar edhe me Manu Chao, kështu që edhe stili është shumë rebel. Dhe në skenë mustaqet e holla ashtu. Po gjithsesi ka një perceptim sikur muzika jazz i përket vetëm pak njerëzve, të paktën në Shqipëri, ata që kanë shije edhe duan këtë lloj zhanri. Si e keni parë në Shqipëri të rritet në syrin tuaj dashamirësit edhe fansat e muzikës jazz? Realisht, unë mendoj që kur kemi filluar me edicionin e parë ka rritur shumë. Çdo vit në rritje dhe fakti që neve jemi munduar gjatë gjithë kohës të çdo vit që të sjellim jo thjesht të paktën gjatë vitit neve organizojmë gjëra të vogla, po themi shumë të vogla, shumë në përmasa aq sa kemi mundësi dhe futemi tek jazzi klasik e tjerë. Në ditën e Jazz Festit neve mundohemi që të sjellim ritmet e tjera të jazzit që janë të forta dhe mos bëhen edhe të bezdisura për njerëzit që janë prezent dhe që kanë qejf edhe të kërcejnë. Janë ritme të tjera që neve kemi vënë re që njerëzit i bashkohen dhe shtohen çdo vit. Pra mund të themi që jeni bërë një komunitet tani. Absolutisht në rritje. Në rritje dhe të që gjithave grup moshave. Domethënë nuk është se po siç po bisedonim më parë që po dëgjojmë këtë ritëm edhe tashi do të them po mos po bëhemi pak të vjetër, mos po. Jo, aspa. Ka vend për gjithë dhe kemi vënë re që shumë çifte të reja vinë edhe me fëmijët e tyre në që absolutisht mund ta themi këtë që në koncert mund të vinë me fëmijë
edhe me kafsh me vete pse jo, ato që i duan. Nuk kanë asnjë problem si ambienti është i hapur, po. Edhe fëmijët që të gjitha moshave deri në 14 është pa bilet. Super. Shumë mirë. Dhe do kënaqen, ju asiguroj, sepse nuk është thjesht çështja ritmit jazz dhe neve do thrasim aty apo do kemi një grup moshe të caktuar. Jo, absolutisht jo, janë nga 10 deri në mundësisht 19 vjeç. Po, nëse ka takat dhe dëshirë, shijojnë ne të vinë sa. Absolutisht, absolutisht është i mirëpritur. Dhe jam i sigurt që do ta shijoj. Po tek ai treni juaj i famshëm, se bën kërdinë dhe ai. Treni është i Hekrudhës. Është me një qik Hemingway brënda. E vetë një herë që hypim trenën është kur ka Jazz Fest. Si që keni vënë re edhe tek treni, prap jemi munduar të sjedhim diçka ndryshe në lidhje me muzikën jazz. Jemi vetëm thjesht në ritmet e swingu të në vitet 30-50, që janë 30-20 ose 20-50. Për vetë faktin e gjithë gjithë aktivitetit, neve që quajmë swing maraton, që do thotë është 12 orë koncerte dhe prandaj kemi vënë emrin swing maraton. Dhe e gjithë lëvizja që bëhet nga Tirana në Shkodër, në rrugët e Shkodrës, në teatrin Migjeni, duhet të ketë patjetër këtë lloj ritmi që janë ritmet e swingut, që ta mbajë aktivitetin gjallë dhe që të kënaqen gjithë njerëzit, edhe jo vetëm edhe bashkimi i gjithë njerëzve bashk në një dress code që do jetë çdo vit. Çdo vit është veçantë. Edhe është pjesa më e bukur që të gjithë njerëzit, të duan atë gjë dhe e respektojnë, që për këtë i vlerësojmë jashtë masës. Bëhet pamundur që të gjejnë këto veshje. Se nuk është shumë lehtë të bësh tre veta me një mendje, atë janë bë 500 një mendje, kështu që. Perfekt. Po më qenë se ato që njerëzit e duan. Nuk është se jemi ne, thjesht e duan. Tjetër. Nëse s'do ta donin, do të ishte natyrë të përjetonin apo tjetër. Shumë e veçantë, krahasimisht me çfarë ndodh vërdall, që bën atë që qëndroj më veten në këtë aspekt. Në fakt the Swim Marathon është një event super i veçantë, që sepse është janë 12 orë muzikë, po të bëj muzikë live në tren, në lëvizje, pastaj në rrugicat, pastaj në teatr. Është realisht experience shumë e veçantë. Po meqense tham që 21-shi është edhe ditëlindja e Ernest Hemingway. Specifikisht çfarë bëni ju atë natë të festivalit për ta kujtuar? Ka ndonjë simbolik përveç kodit të veshjes që e përmendët? Pin alkool. Edhe lexojnë. Përveç asaj, lexojnë. Ja lëm gjithmonë surprizën natës fundit të pas buluar. Okay, ka një surprizë po. Gjithmonë është diçka për natën e fundit. Që nuk e thani. Okay. Diçka. E lëmë mirë të muzikë. Okay. Diçka që lidhet edhe bukur do të thosha unë me Hemingway-n, është mbaj mend për shkak kur ishin akoma dyqanet e diskeve, jo këtu, po në botë, që ishin dyqanet e mëdha me diske dhe janë të ndara me seksione. Dhe është ky seksionin që është World Music ose International Music. Që ka, siç ju e keni përgatitur këtë festival, Afrobeat, Amerika Latine, po themi Andet vin këtu, Europa, sigurisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, jazzi, kjo gjë tjetër, edhe është kjo potpuria e asaj që Hemingway vet, okay, një autor amerikan, po ai kishte qenë në ushtrinë italiane, në luftën e parë botërore, fliste shkëlqyeshëm italisht, pastaj Parisin e kishte një vend tjetër shumë të dashur, domethënë Hemingway ishte në vetvete një ndërkombëtar par excellence, po e quaj. Qytetar i botës. Tjetër, po. Fix. Dhe kjo e lidh shumë bukur, nuk mendon? Absolutisht, se në fakt, si kemi thënë, ka jetuar në Venecia, i kishte një lidhje jashtëzakonshme me Italinë dhe me Venecia, me Parisin, me Kuba, ka qenë edhe në Kinë për disa reportazhe, kështu që ai realisht ka... Për rrëmë italianu stupendo, anke. Po. E po të bësh një kërkim shumë të shpejtë në Google, qëfar muzike pëlqente, thua që Ernest Hemingway pëlqente flamenco dhe... muzik jazz kubaneze. Shumë interesante. Po edhe pak piaf, Edith Piaf. Edith Piaf, normale zë Parisit. Pjesa e Parisit, pasaj po. Dhe pjesa e muzikën në jazz Kuba, ne për shembull edhe vjetë, kemi patur një shembull edhe muzikën me Eliade Sochoa dhe me Buena Vista Social Club. Ju keni ndo një moment të preferuar ose një muzikë të preferuar? Absolutisht, për shembull ai vitit të kaluar, në shije personale prap plasim, për mua, Buena Vista Social Club është aq mirë sa mund të jetë, domethënë. Do të thotë të vi Kuba në Tiranë atë formë. Është fikse ajo kulorja në fund të darkës. Ëmbëlsira po. Një kështu një freskohesh pak. Pa pa pa. Po tani mirë. Kur hapen dyert? Ishte një fat i madh, më fal, ishte një fat i madh për ne
që ja arritën, që të paktën i fundit që ka mbetur i atij grupi, arriti vitin në Tiranë. Ishte fat për ne.